Po mjari do të zbulohet pas pak. Ky është modeli i ri i Volkswagen Touareg i gjeneratës së tretë, i cili u prezentua të njëjtën për herë të parë nga Porsche Prishtina. Ky lloj veturës ka diçka të veçantë nga të tjerat. Dallimi prej gjeneratave të mëhershme është që tash Volkswageni ka bërë një hap shtesë drejt luksit. Teknologjia që do ta shihni në Touareg është diçka që për herë të parë vjen te bota e automobilizmit. Modeli i ri, që është i përshtatshëm edhe për terrene malore, sipas Abdullaut, ka diçka që vozitësit do ta përjetojnë për herë të parë. Kjo ndjesia që vetura ta jep që jeni të rrethuar prej ekranëve. E përveç tipeve me lëndë djegëse nga 3000 deri në 4000 kubik, Touareg për herë të parë do të mund të ecë edhe me rrymë. Presim vitin tjetër me pas besoj edhe një hibrid. Çmimi për një veturë të tillë fillon nga 61.000 euro, derisa sipas Abdullaut, kushdo që ka interes mund ta provojë një të tillë në autosallonin e tyre.